Përshëndetje. Një falënderim shkon për të gjitha ndjekësit në kanalin tim të YouTube-it Gatuaj me Ritën, por edhe të gjithë ndjekësit që shtohen çdo ditë. Mos harroni të më bëni subscribe në mënyrë që të ndiqni të gjitha videot që unë publikoj për ju. Sot do të publikoj një recetë e cila është për fytyrën, ku përbërësit kryesor janë aspirina, është kosi dhe mjalti. Kjo është një recetë e cila ndihmon lëkurën që të jetë sa më e pastër, sa më e butë dhe eliminon të gjitha aknet dhe pikat e zeza. Përbërësit që ka aspirina ndikojnë shumë pozitivisht tek pastrimi i lëkurës nga aknet, gjë që të gjithë neve femra dhe meshkujt kemi në fytyrë, ndonjëherë gjatë lodhjes, nga stresi, apo nga ndrimi i stinës, lëkura jona acarohet. Dhe kjo recet është vërtet shumë e mirë për pastrimin e saj. Mjalti dihet që është një nga pastrusit më të mirë të lëkurës dhe anti-inflamatorët, dhe kosi i jep bardhësinë dhe heq njollat e errta që ne kemi në lëkurë. Të kombinuar të tre këta përbërës së bashku bëjnë që lëkura jonë të marrë atë shkëlqimin që i ka humbur prej kohësh. Siç e shikoni, do të hedhim 2 lugë kos, 6 aspirina dhe 1 lugë mjalt. Preferohet që mjalti të jetë bio, sepse sigurisht vlerat e tij janë shumë më të mira kur është bio. I përzjejmë të tre përbërësit, duke krijuar kështu një masë homogjene. Juve në video shikoni shumë qartë se si unë e kam përgatitur. Është recetë e cila realizohet shumë thjesht, për një minutë është e realizueshme. Vendoset në lëkurë, fytyrën du t'a keni pastruar më përpara, du t'a keni larë me solucionin të uajlarës dhe më pas vendoset kjo maskë. Mbahet për 10 deri në 12-15 minuta sipas dëshirës tuaj. Dhe më pas bëhet larja e zakonshme. Mos harroni asnjëherë që të vendosni kremin hidratant pas çdo lloj maske. Un po e përzij pak mirë sepse dua që aspirina të tretet të copzohet plotësisht në mënyrë që të gjitha vetit ti marri maska dhe kur të vendoset në fytyrë të jetë e njëtrajtshme. Ju falenderoj që më ndoqët, unë do të jap dhe do të nxjerr shumë receta të reja. Shikoni recetat e tjera në faqen time, në kanalin tim të YouTube-it Gatuaj me Ritën dhe shumë receta gatimi, sepse kam përgatitur disa gjëra shumë interesante për festat e fundvitit se si të zbukuroni tavolinën tuaj. Faleminderit edhe një herë që më ndoqët dhe mos harroni të bëni subscribe në kanal. Mirupafshim.